Kelida Mema nga Euronews Albania. I'm here. I'm here in front of you. Zonja Kallas, është viti 2030 një vit i mundshëm që Shqipëria të jetë vend antar i Bashkimit Evropian dhe ky proces integrimi kushtëzohet nga reforma të caktuara siç është ajo për shembull kundër korrupsionit ndaj funksionarëve të lartë. Kryeministër, ju premtoni pasaportën e Bashkimit Evropian. Në fakt, integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është monopol i një partie, për aq kohë sa integrimi kërkon edhe një konsensus me forcat e tjera opozitare për të kaluar në kuvend projekt ligje apo reforma të rëndësishme. Si mendoni që pas 11 majit do të jetë e mundur ky konsensus politik, gjithnjë nëse mbetemi në të njëjtin rezultat që jemi tani, apo ndoshta 11 maj mund të prodhojë një tjetër rezultat zgjedhor? Thank you. So 2030 a është pra një objektiv realist? Po, është. Në rast se ne të gjithë do të ndërmarrim hapat e duhura gjatë rrugës, pra Shqipëria me reformat e saj, po jo vetëm reformat që duhen miratuar, por edhe këto reformat të miratuara që duhet të vijnë në zbatim. Dhe këtu sundimi i ligjit është skajshmërisht i rëndësishëm, pasi sundimi i ligjit shtetit së drejtës është një nga bazamentet, themelet e Bashkimit Evropian, por është edhe themeli begatisë së një vendi, sepse në rast se investuesit kanë besim tek sistemi juaj ligjor, atëherë ata kanë besim që të investojnë në ekonominë tuaj. Kështu që kjo pra është edhe në të mirën e Shqipërisë. Është realiste në rast se të gjithë bëjmë detyrat e shtëpisë. Faleminderit. Atëherë, spari ne kemi, siç e përmendi dhe Kaja më parë, një plan të dakordsuar me Bashkimin Evropian për të mbyllur negociatat në 2027. Që do të thotë që në momentin që mbyllen negociatat, Komisioni i rekomandon vendeve anëtare antarësimin. Dhe pastaj çdo vend anëtar merr rekomandimin, ja paraqet parlamentit përkatës dhe të gjithë parlamentet miratojnë antarësimin. Prandaj ajo që ne parashohim është një periudhë 2 vjeçare ratifikimesh për të qenë realist, që konkludon me 2030-ën në tryezën e Bashkimit Evropian. Kështu që plani është krejtësisht i qartë. Natyrisht që pjesa jonë është që të përmbyllim negociatat me sukses deri në fund të 2027-s. Ne jemi shumë të përgatitur për ta bërë këtë dhe po punojmë çdo ditë për këtë. Ambicia është që brenda vitit të hapim të gjithë kapitujt dhe e përsëris kur them ambicia, nuk është ambicia jonë, është pjesë e planit të dakordsuar. Dhe në momentin që të gjitha këto bëhen realitet, nuk ka asnjë pengesë përderisa Bashkimi Evropian e ka hapur derën dhe për herë të parë mendoj unë që prej shumë vitesh kur dera u mbyll pas antarësimit fundit që ishte Kroacia, dera është hapur realisht dhe është konkrete hyrja në Bashkimin Evropian për interesat të përbashkëta, strategjike. Natyrisht që kjo lidhet patjetër me punën tonë dhe puna jonë nuk duhet të ndërpritet asnjë sekond. Kjo është logjika. Pasaporta e BE-s është rrjedhoi e antarësimit. Në momentin që ne antarësohemi në BE, marrim dhe pasaportën e BE-s, që do thotë nuk është më Republika e Shqipërisë vetëm, por është edhe Bashkimi Evropian në pasaport me të gjitha ato që rrjedhin nga qenia qytetarë të barabartë të Bashkimit Evropian. Dhe në këtë pikë unë mendoj që ne nuk na ndal askush dhe nuk do na ndal askush, pa diskutim. Unë jam i bindur që
në 11 maj ne do të marrim rezultatin e nevojshëm për ta çuar përpara këtë proces pa humbur asnjë minutë përsëris, sepse çdo lëkundje dhe çdo humbje kohe në kalendarin e përcaktuar deri në 2027 mund të sjellë pasoja që lidhen jo me ne, por me dinamika të tjera që mund ta mbyllin derën prapë. Kështu që ky është shpjegimi im për këtë.